Për të gjithë të rinjët e apasionuar pas modës e dizajnit, është hapur një mundësi e re për të rinjët Ferizajas. Muza Competition është një projekt i cili u mundësua nga Unioni Bashkive Shqiptare në rajon, tani po organizohet edicioni 3 i saj. Ky projekt targeton nxënësit e të rinjët që studiojnë apo e pëlqejnë dizajnin e modën. Si i till, edhe nga mësimdhënësit e kësaj fushe, po vlerësohet si mundësi e mirë promovimi për nxënësit e tyre. Jemi të njoftuar për Muza Competition, që kur morëm vesh, mbajtëm një mbledhje me profesorët e Lamis dhe me drejtorin dhe diskutuam për kushtet, normal që na dohet me i përkron nxënësit për arsyet financave, normal edhe nxënësit i penalizan edhe mosha për arsye se kushti për të marrë pjesë ka qenë mbi 18 vjet, kështu që mund të marrim pjesë vetëm disa nga të. Këto lloj projektesh janë një mundësi e mirë jo vetëm për nxënësit, por edhe për gjithë të rinjët që dojnë të marrin pjesë për një avancim më të madh, edhe pse jo me arrit në treg më lehtë. Nxënësit përpas që e studiojnë këtë lami, e kanë edhe pasion lamin që e bëjnë, kështu që është një mundësi shumë e mirë për të avancuar për treg. Elma Doda, nxënësi e shkollës së mesme Zenel Hajdini, ka treguar sa e pëlqejnë profesionin që kanë zgjedhur, teksa thekson se projektet e tilla përkrahëse për të rinjët janë të mirë së ardhura. Këtu së shkollë na bojna shumë veshje, edhe skicat që i bojna na janë shumë mira, po për shkak të kushteve këtu në shkollë nuk është që mujna mi realizu krejt komplet. Nimi shumë mirë që ndrejtem edhe, dhe më thonë, e menojna shumë të ardhmën tonë me që drejtëm edhe menojna diçka shumë atë modhe për me bo. Edhe zakonisht në kejpi këtu në shkollë me materialet thjeshta, përshkak se mundësive edhe kushtëv tona nuk bojna për me materialet ndryshme pak ma shtrajta. Edhe realizojna skica që neve në animojnë shumë profatet tonë, se janë shumë të mire dhe profesoreshat, edhe zakonisht janë abëdën shumë mirë me që drejtëm edhe në pëlqan ekstrem shumë. Është shumë si të mundësit mirë për më nëndimu edhe neve si tri, për me vazhdu halo ma shumë. Faza aplikimit përfundon me 25 prill të këti vite.